E zgjuar lëvizja e gazmend bardhit në një moment kur sheh që shumica po shkojnë nga Berisha për t'u larguar nga hija e Bashës e për të zgjedhur të tërheq një grup drejt Berishës? Mendoj që këta po kapën për fijen e Kashtës. Nuk mendoj që është çështja e Partisë Demokratike është çështje numrash, është mungesë idesh dhe njerëz të stërvjetruar të mbetur në kryet e asaj partie. Bardhi është do t'jetë një prej figurave që unë e kam pëlqyer, po do t'jetë një prej figurave komike në këtë proces, para sy se të ardhme në she mbranda një strukture konjunkturale për të qenë ose për të fituar postin e deputetit dhe asgjë më shumë dhe një njeri i cili ka bë betejë publike, ta zhvendos veten. Po e bën vetëm për vete, po thua. Po e bën, mendoj që të tjerë deputet janë pa një kredibilitet publik, janë të vlerësuar në vend, nga vendet ku vinë, por nuk kanë treguar asgjë. Dhe fakti që Bardhi, i cili e ka majt barën kryesore të kësaj periudhe, kundër Berishës e tjerëve dhe shkon në shtratin e tij, domethënë ka të bëjë me dinitetin dhe problemi është që këtu digniteti ka humbur çmoti dhe njerëzit kanë kaluar në një pozicion krejtësisht pragmatik dhe ky pragmatizëm është ose është i koncentruar te zgjedhjet e vitit 2025, që me siguri Bardhi do të jetë në listën, mendon se do të jetë në listën e Sali Berishës apo në partinë që vjen, pra arsye se çështja e partisë tashmë ka përfunduar, se si do të quhet. Ai do të jetë në një listë. Thua krijohet një parti e re nga Berisha për të marrë pjesë në garë. Nuk po them sot, e kam thënë para 3 vitesh. Dhe partia se si do të quhet partia e re. Do dorëzohet pra për garën në përgjyqje me Bashën për të marrë PD. Nuk ka pas garë aty. Problemi është se gara mbranda Partisë Demokratike nuk ka pas qëllim. Ka pas përplasje individësh se po të kishte pas diçka tjetër, kjo çështje ishte zgjidhur. Prandaj çështjet konjunkturale përfundojnë në gjyq, dhe s'kan ku tjetër. Dhe gjyqin e fiton ai që ka në shkrimin i fundit.